Kandidati Elton Bano I shtëpisë së lirisë për bashkinë e Lushnjës është provë konkrete se Sali Berisha dhe Ilir Meta nuk heqin dorë nga lidhjet me personat dhe punët e vjetra. Referuar dokumenteve të vetë deklarimit që kandidati I koalicionit Shtëpia e Lirisë Elton Bano ka dorëzuar në KQZ për dekriminalizimin, rezulton me dy datëlindje në dy shtete. Konkretisht, në formularin e parë Elton Bano figuron I lindur më 24 korrik 78 në Lushnjë, Shqipëri dhe sot që kandidon për kryetar bashkie është në moshën 44 vjeç. Ndërsa në formularin e dytë, dorëzuar po në KQZ, kandidati I Sali Berishës dhe Ilir Metës deklaron se është lindur më 24 janar 81 në Prishtinë, Kosovë dhe rezulton se është 41 vjeç, pra 3 vjet më I vogël. Nuk ka rëndësi se në cilin shtet e qytet është lindur e çfarë moshe ka kandidati I Shtëpisë së Lirisë për kryetar bashkie, hedhur në veprime financuar nga dyshja Sali Ilir, por te paligjshmëria e mos deklarimit të shkakut se përse ka falsifikuar të dhënat. Mbasi sipas burimeve nga agjencitë që japin informacion dekriminalizimi në KQZ lidhur me kandidatët, rezulton se ndryshimi I moshës dhe shtetit të lindjes ka lidhje me drejtsinë në Londër. Njohull që baba ish deputeti I PD-s, Ilir Bano, e di mirë sepse ka kontribuar për ta lënë të lirë e të qetë në Shqipëri. Në Londër, kandidati I Shtëpisë së Lirisë ka qëndruar nga muaj korrik 98 deri në muajin shtator 2000 dhe prej 22 vitesh nuk shkon dot më, pasi sipas informacionit është me kartel të zezë për punë të pista me disa të fortë të Lushnjës, disa të vdekur e disa ende të gjallë që e mbajtën të strehuar. Në muajin nëntor 96, një javë para nisjes së rebelimit kundër piramidës së Rapush Xhaferit, miki I afërt I babait të tij, deputeti PD-s në Lushnjë, kandidati I Foltore LSI-s Elton Bano, atëherë 18 vjeç, ia mbathi në Rumani për të kaluar ilegalisht drejt Anglisë ose SBA-ve, por nuk mundi dhe ato 3 muaj qëndrimi deri në shkurt 97 I ka deklaruar si shkollim për të mësuar gjuhën rumune. Ndërsa pas kthimit në Shqipëri me të dhëna e pasaport false, mundi të shkonte në Londër, duke qëndruar në adresën 2 High Street Hurst. Në qershor 2020, deklaron se është larguar në Itali për arsye shëndetësore, ndërsa në qershor 2021 është kthyer në Lushnjë dhe është bërë pjesë e shtabit të fushatës elektorale të Partisë Socialiste në këtë qytet, me premtimin se do bëhej drejtor në një nga vendet ku vidhen prona e miliona. Në zgjedhjet e 25 prillit, kandidati I Foltores Elton Bano ishte kundër Partisë Demokratike, ndërsa tani është përzgjedhur nga Sali Berisha si kandidat për kryetar bashkie, ndoshta nga që janë të njëjtë. Njëri nën grata në SBA e tjetri në Angli, por edhe të dy me datëlindje e moshë të falsifikuar. Nuk e dim sa vota do marrë më 6 mars në Lushnjë, por dim se në votimin e përzgjedhjes së kandidaturave me primare brenda Foltores, I shkuan në votim vetëm 110 persona, por Saliu deklaroi sikur kandidati Bano kishte marrë 651 vota demokratësh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.